Kam fillu që sot me pastrimin, sistemimin e gjithë zonës dhe është vendosin e të gjithë trektarve tek rrethrotullimi dhe të tregu në Dobraç. Kështu që nesër pas nesër fillon puna e ndërtimit. Planifikuar është 8 muaj realizimi zimi saj, por si që kemi pisidu me kompaninë, ata po përpishin të aqëm në 4 muaj realizimin e këti investimin, për arsujet kohës dhe nevojës do mos doshme që është për tregtimin dhe për të mos qenë shumë larkë tregu nga qëndra dhe ku është mësu me punu. Kështu që shpresoj shumë që në 4 muaj ne të kemi tregun me kushtet cilësore shumë të mira të pastrimit, të pastërtis, të ndryqimit, të tregtimit në zonë. Sot është ditë shumë e mirë për ne, me thënë drejtën, që arritëm ditës me fillu tregun e Rusit, se ka... E keni, ma beter s'kasi me qenë, ka qenë turp. Ta është do mundojna me e bërë shumë shpet, që mos t'a vënojmë, pra shumë shpet se sa koha që planifikoj, da bërëm gjysmë në kohës. Irë folëm njerë shumë për punë që po banë, se a kenë mas me nejë burët në atënë ku në nejë, me atë pisë lëkë që në kam bërë dionë, ka që në gjithë hinta. Turp, turp, ne punuash. Jo për dirë që ka mojnë.